Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka thënë se perëndimit i intereson vetëm sulmi terrorist në bajsës veçanit, teksa akuzoi institucionet e Kosovës për si shpretendoj e i dhun da i servet Kosovës. Këto komente Vučić i bëri në një konferencë për media ku theksoi se në takimin që ka pasur një ditë më parë me kreun e NATO Stoltenberg, për më shumë se një orë kanë diskutuar për të gjitha çështjet e rëndësishme. Ajo që me siguri mund të konfirmoj atë që tha sekretari i përgjithshëm Stoltenberg, është se bashkëpunimi me NATO-n me KFOR-in është i rëndësishëm për ne, me shpresën se do të kemi sigurinë e popullit serb në Kosovë, sa më shumë që të jetë mundur, tha Vučić. Kur Stoltenberg thotë se KFOR-i siguron paqen dhe sigurinë për të gjitha komunitetet në Kosovë, nuk ka pasur nevojë të garantojë paqe dhe siguri për askënd tjetër përveç serbëve. Vetëm serbët u kurcënuan, vetëm serbët u sulmuan, shqiptarët nuk u sulmuan kur, pretendoi Vučić. Ai gjithashtu ka theksuar se sekretari i përgjithshëm të NATO-s i ka thënë që 30% e serbëve janë larguar nga veriu i Kosovës, dhe kjo sipas pretendimeve të tij për shkak të presionit të madh arrestimeve, ngacmimeve dhe kërcënimeve nga regjimi i Prishtinës. Nëse kjo nuk është dhuna, atëherë nuk e di se çfarë është dhuna, sepse e di që perëndimit i intereson vetëm Banska. Më duhet të them se ne kemi një pikpamje tjetër për atë që ndodhi, por e kuptoj mirë se cilat janë kërkesat e perëndimit dhe cilat janë kërkesat e NATO-s, theksoi Vučić, i cili për sa i përket bashkëpunimit me NATO-n, deklaroi se Serbia do të përpiqet që të ketë komunikim sa më të mirë në të ardhmen. Për sa i përket ushtrisë serbe, ajo i ka kryer detyrat e saj në mënyrë profesionale, nuk i ka tejkaluar asnjëherë të drejtat, kompetencat, ka pasur gjithmonë marrëdhënie korrekte me KFOR-in dhe NATO-n, po denconi Vučić pasi që Stoltenberg pati deklaruar se ngritja e gatishmërisë ushtarake të Serbisë për gjatë kufirit Kosovës nuk i shërben përpjekjeve për normalizim në marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe të zbutjes të tensioneve. Ndërkaq Vučić theksoi edhe se shteti që ai drejton është i interesuar të ruajë paqen dhe stabilitetin, dhe shtoi se asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk do të krijohet përsa kohë Kurti do të jetë në pushtet. Serbia po bën gjithçka për të arritur një zgjidhje kompromisi në dialog dhe nuk ka asgjë nga asociacioni dhe nuk do të formohet përsa kohë të jetë Kurti në pushtet, pasi ai do të kërkojë vetëm justifikime.